kishë mendu që Agafës, do më thonë, në fjallë të shkurta se me nga të regu për historikun e vetë 40 vjeqar, imam lëk, s'ka mundësi që e mërënda këtyre minutave të nga spjegon, për disa qase të rëndësishme, sidomos nga fillimi i hivzit dhe si talebe që ka qenën të Hafez Alia, Allahu shpërblyf, bërëm Allah. Derit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد إلى آخر الآية صدق الله العظيم فلمندرهم الله جل شانه تجيث مشروش مشبرسين وشنديت صلوات محمد عليه الصلاة والسلام ma të dashë dhe ma të zgjedhurit. Te për jam i knaqur që sebeb qarë që o banë me bëjë këtë mezhlis të hajrit, këtë mezhlis të dobishëm mes neve dhe juve, Allah ishë përbleft me gjennet. Allah ishë me sevab e me të mira e me knasit të kësa jetës dhe të ahiretit. Ndijo disa fjalë shumë të mira të hamla nga hoxhallarët e ri, mos na lasht Allahi xhallashan pa hoxhallarët e ri. Mos na lasht Allahi xhallashan pa evlat hajrit. Mos na lasht Allahi xhallashan hu pa çdo se çka është i dobishëm për Islam, për feje, për din. U përmendën disa fjalë të shkurta për unë e vetë e kumë mbrinje me hoxhallarë të pleqë kumë ne dhe kumë ba muhabbet. Dhe kushi nuk e ka njofë me të fendin hisë dhe nuk e njefë. Dhe kushi nuk e ka njofë të afëse dolajin dhe nuk e njefë. Dhe kushi nuk e ka njofë të afëse bedrijen për unë e ma to kumë hes dhe kumë shatit. Dhe kumë ne të përmezhlise. 30 vjetë 30 vjet ka qenë një afat që hosh 3 nuk ka pas mes atyne. 30 vjet mundit garantoj pre vjetëve të aty dhe vjetët të minja me siguri kanë qenë 30 vjet larkë. Kashin dhe mendojshin kush do t'i zavendësoj mihrapët tona. Që ma të ndëruar, Elhamdulillah, Allahi erun fejen, Allahi erun Kur'anin, Allahi erun gjamin, Allahi në rujtën e neve, insha Allah. Ndorë të Allahi kemi të gjithë, për duhet të lipim, duhet të kërkojmë, duhet të rujmë, hifzin, për 13 muje këmë ba une, Hafiz lëkin Kur'anin kret, erë fjallat që e përmenet, për 13 muje këmë bëhu në hibzin. Zbashku me një kolegë, Hafiz Recepin, i cili gjindët sot në Australi imam, Melbourne është. Për 13 muje dit në hibzin kret, e mësumë përmenet Hafiz Alia. Allah e më shirof me Gjernatul Firdaus. S'kishtë interes pari e nuk lujti i qas pakë. Nuk lujke interes dënjanje, vetë amë mësësh, vetë amë mëndish. Po si ka qenë ullëtimi jonë, si ka qenë kërkesa jonë, si ka qenë losirë tona. Dë kujti duke të kulanë, një mësafë e kishëm të shpia, një mësafë të gjaminja. Nuk gudoj që me marë mësafë me veti, se për në zemë policia dhe më njëherë që në burg, që e të boti, humanizëm, shumë gjona negative, kur hishmi dhezëm Kur'an të hoxha, deret i mbilshmi me qërës, mos në vinjë dhe kushi, në dam të doje neve, dha zoti, elhamdulillah, dha zoti, si që thotë në Kur'an, dhe kush do në tashime dritën islamit, për Allah i alamat e për eritëm, Wallahu mutimmu nurehu velau kërjet kafirun. Allah e lama shumë e shtonë.
Hafız İdrizi Hafızlar Pilot, İdris Efendi Yertutusuz Hafızlar Pilot, Hafız Ali Hafızlar Tepar Naiş Mikyer Pilot, Hoppa Camiyet Eşkupit, Ereth Eşkupit, Allah'a işte ya Rabbel Alemin. İşe enteresan mı? İşe enteresan mı? Tolerant. Ski işte tolerant hiç de te talebet. Për 4 ditë më kanë dëgju Kur'anin pa komisioni. I thëshin, Hoxha Efendi, a i dëri gjusë të ditë të ka përseje, di, jo, kretë kam e këna për para njeve. Ska të sësnit e hatë, ska të jenë hiqa përza një Efendia. Regull, lumjaj, aja i përsjelët, insha Allah, au ilmin, jenë të fju bi, si ka thonë Muhammed Jalej Salatu Sëram. Nga unë e qëtër, prej hivzit, mrapa të gjamija që qazimit që atri ju kapëm dhe tyres. Ju kapëm dhe tyres, vazhdojmë si imam që atri mindi mu malarizat. Një talebe, di talebe, një talebe, di talebe, zunë shtohën në zansit. Zunë shtohën në zansit. Ma te për në zans, ma te për talebe, që këm pas une, këm pas për qëtaj mahalës. Për qësaj mahalë, këm pas talebe shumë. Sale Efendia, Allah me shrof me gjennet, nuk ishte mundësi, i lodhët. Mirë po, shumë kështë e qevë, dhe shumë kërëm takojë të thëjtë, vazhdo hapës Fadil Efendi. Vazhdo, të mësëm të në zanësit tonë. Edhe, qashtu dha Zotë i Gjaldeshanu hu, 100, 200, 50, 100, 200, vetë vishin, shkojshin kretë, për 6 mujtë ditë, më nëherë Kuranin e mësojshin, për 2 mujtë ditë, 3 mujtë ditë, shumë shpetë. Ama pse o vlazni? Si, qëfar në zonë si ishin ato, edhe qëfar hoqë e ishmi na? Në zonë se të tonë, na që i kipi pas mësue, kur nëherë, flogët nuk ju nduk hiq. Kur në herë, kamët nuk ju nduk hiq. Kanë qenë një farë mbëlesë shumë e madhe, ka qenë të fmi to që i këmi mësu nga për para. Bënë e sopë, u të regojë si vlazni, për dhe pleshtë e dinë shumë mirë, kur dinë që mundë në krejtë sukakit, dere të i qashin të hinë brenda mështë në shumë sukakit. Nda gjarë, nda shvajzë, që këto komplotu në talebe që, mundër më ngroj gjishtin shtetlot, kërëm shepshin, derët i qashin për frige. Sot, bëjnë të afrohet nga të në qeshtër me të inë, nga gajle, lunë bili bili, fotën i lafi si venë nare. Do të dhote se respekti, respekti atërshme dhe respekti i sot që më kanë të shumë shumë. Dha rasti momenti, vazhdojmë të tyren, shkovan Kebir Mehmet Çelebi, të fakulteti. Kërshkova të fakulteti, imam pik të nëzansit, vëjshira gjemësoshin. Një inspektor i ka zatek do vajza. Inspektor i keq, shumë i keq, komunist. I ka zatek ato vajza dhe i pajten ato vajza, thot, ku mësojni? Apus Fadili, qka mësojni? Kur'an, a dini me lezu, po, arabisht atini, po, bashkë menjë që atë e revolucit të tërboje. Mos më ndikon të kushi. Edhe shkon të Mullasula. Mullasula ishte referent. Edhe në shpesherë shkojshme të takoshme me të krisis islame. Kure që e ladere në Mullasulës, thotë prit paka për spatirë, thotë se për ti është mua beti. Edhe unë prit a paka i dulej, inspektori shkoj, të është e tha kimi pas të mua betin tonë, tha përspatit. Të është e kimi pas mua betin tonë, që i kanë zatek të alibetoja të mësua, a vetë një ditë kishëm drejtë unë të mësoj. A jo për ditë. A për ditë të mësoj shumë. A ditë ditë kishëm, ato ishin garantume për ditë ditë. Shkurtimisht, me nëzonsit e kësaj muhalës, me nëzonsit e disa lagjeve, jam te për shumë i knaqurë. Po kur erë të rastje dhe momenti, kur erë të rastje dhe momenti, që mu shtiru kjo gjami,
Se nuk dojë të mos të refendia, dojë vazifën, atëherë, më dhanë më shansë atë di gjaminja. Më dhanë më shansë. Edhe njona cilë është me ma dhe këton shkup, Sultan Murati, për edhe shka gjami. Më dhanë më këto të drejta pasi islame. Zgjidhe dhe njona më sanë të dush. Thash, kome zgjidhe, thash, qa shpijen e vjetër që shqitët ma shtrejtë. Jo shpijen e reje që shqitët lirë. Më me dhe zgjidhe që këtë vjetërën, se e kumë pa hajërin, ja kumë pa shumë dobijen dhe shkoj të qajra gjamija që janë nga shpjes të eme. Dhe Zotë, elhamdulillah. Me gjematin ka si shumë të madhe. Iniciativet e gjematit vjetër, të shti mundi me thonë që e mundi me bojnë iniciativa, la më të qudiqme. E ndreqëm gjamijen, e cekis, Fatmir Efendia, një renoverim të mejre bom njëre, se një metre ka pas murin trash, gjamija e vjetra, hadis. Aja e vjetra u ka ndreq 1568. 1568, 1569 u ka ndreq këtë, u ka kriju e punë e gjamijisë. Erë të rastit dhe momenti për me shtruhe gjaminjen, kush do të ndihmoje? U quë njani, tha, a ka përsta unë dhe e shtruhe tha gjaminë vetë. A i ratë e poshë që i qetëri më afrungat, unë dhe e shtruhe vetë. Elhamdulillah. Po lutën si salli, unë vetë. A i tha studive do përzinë. Më selam me njani, ndi, ma mirë me të ditë. A më dhe marim, qëlimat për matë mirëve. Elhamdulillah. Ashtu kanë qenë gjemati i kësaj gjamiës, një prej gjematve, matë mirë, që është garantuar dhe është vërtetuar, është që gjemati i kësaj gjamiës. Jo pëse këmë kohë nune. Jo pëse ka kohë shkuja kohë. Për kryesorë është, kanë pas jelje, jasë zakonishtë, islamit dhe të fejës. Elhamdulillah, që me qatë mirë që kanë qenë gjematin, prapë Zotri ka si të mira këtu, që edhe dihë gjallar tri në jonë afruar. Edhe dihë gjallar tri në jonë afruar, bilbila, përmerak, dashur, nësepin hanefi, këtë në regull jonë. Gjematin duhet të përkra, gjematin duhet të doje, gjematin duhet më së të largoje, a që më skete një ka qërë e bukë të të hanaj dhe gjinë që ndërkundi. Po kryesore është të mbajmë, në të mbajmë animat djetarët. Se ku ka djetarë, ka dhe bereqet. Ku ka animat, ka dhe bereqet. Si shkurë të mishë të vlasni, qatë gjamin e vjetër të regohet, një person e ka mbajtë hoxën, mujë për mujë e ka pagujtë. Një person. Dha Zoti, thëshmë, ja Rabbel Alemin, a do të bojmë në jetë andeqim që gjami më të reje. Në gjalli Allah i gjallëshanu. Sebep, ma sebep nuk ka kur gjanë. A gjithullën me gjematin zbashku. Edhe elhamdulillah, ja si që e shifni. Këtë unë dreqë, këtë unë banë, këtë unë dretuë, për me mbajtë zori madhë. Qëka zori ka për me mbajt? Ola, në tarsi. Qa t'jo është fjada? Qa t'jo është me indihmu gjamis? Me në dhonë neve ka një rogë. A si një razia? A nuk i një razia ka një rogë në ibni neve? Po, inshallah, pse jo? Edhe qëtër kush me kongë të imam, unë jam razia të një moja ti. Ajo është kryesore që duhet të ndihmohet kjo gjami me gjematin me kretë të mbahet kjo. Të mërije me një nivel të lartë, sigur që i ka punue, u ka heshue, u ka dretue, edhe alatë vazhdoje që ashton. Mështë të qekim rrëthën banës, duhet, antarësia duhet.
Na kemi formuar një shoqat, një këshill, e dini këshillin, janë disa antarë, i kemi zgjedh shumë të mirë, janë kretin i të mirë, për ato e kanë marë iniciativë vetë që duhet të ndihmojnë xhamisë. Vllazni, xhamat të nderuar, kur të folet për antarësinë, kur të folet për ndihmën, mos u largohi, mos largohi, se nuk dihet ka harxohet parja. Më mirë të zonë e vend që ati, ku është razi Allahi Gjeldeshan, huse sa që të rekundi. Pra, flasë të fjallë, që na, edhe që është e ima këto, ma kryesore pak për njeve. Që kemi zbashku, punëm zbashku, kjetëm zbashku, të këna që mi zbashku. Elhamdulillah, me këtë mirët. Këshim, është punët tona, dhe dalin dhe kushin, do shtatë në përdej e të dipin. Mos t'i refuzojmë, mos t'i largojmë, sa ka mundësi? Ka mundësi pak, ka mundësi shumë, sa me dashtë. Kush jemi në njo që të mund të mbaje një imam sot? Ajni dalin, do shta ka pas dhe kush edhe ka dhe njoni, a më të mbaje një imam vetë. Për që qatë e përshëndes këtë tribun, me knasi shumë të madhe, jam te për i knashur, me këto kolegë, me këto gjëllarë, me këto tritë, me gjematë për gjësi, Allah i nështofti shtala bereketin, Allah i nështofti shtala muhabbetin, Allah i nështofti shtala dashurien, inshallah Allah i islamin, dinin, Kur'anin nështofti a Rabbel Alemin, dashurien dhe islamin, dashurien dhe gjamiës, Allah i nëndimovë dhe inshallah nështofti a Rabbel Alemin. Pra, te për jemi të knaqurë, ndështë të japim fjallën e fundit të përfundimtare e fërmire vendijës, Allah e razi kohë, inshallah, me kretë fjallë që i formë, në bëni halalë, vlasnin.